Përshëndetje të dashur miq, sot ndodhemi sërish në ambientet e palestrës Aerobics for Women. Trajnerja Erilanda Bakalli do na tregojë se çfarë ushtrimesh do të bëjnë sot për t'ju ardhur në ndihmë ju. Përshëndetje Erilanda. Përshëndetje, mirë se erdhët edhe sot. Sot do të punojmë ushtrime për pjesën e krave, për pjesën e tricepsit, për muskujt e parë, muskujt e pasëm të krau dhe pjesën e supeve. Na ndihni me vajzat. Faleminderit Erilanda. Palestrën po ja lejmë vajzave. Bravo.
Dashur, këto ishin disa ushtrime për ditën e sotme. Uroj që të jeni ndjerë mirë. Bashkë do të shihemi sërish nesër. Ju uroj një ditë të këndshme. Mirupafshim.